kalojmë në Sarandë, vetëm pak kilometra më tej, pasi numri i lartë i turistëve në Sarandë dhe Ksamil kanë zier në pa destinacione të reja turistike. Turistët e huaj po eksplorojnë përmes varkave kanalin e Vivarit. Dhe për të mësuar më shumë kam Angela Lusha anti. Angela, të përshëndes, na trego pak më shumë lidhur me kanalin e Vivarit. Përshëndetje Thimi, Saranda dhe Ksamili presin që këtë vit numri i turistëve të jetë akoma dhe më i lartë se sa i viteve të shkuara. Gjithsesi, gjithë kjo dyndja e pushuesve nga mbar bota që po vizitojnë vendin tonë e përkatësisht Sarandën e Ksamilin, ka bërë që operatorët vendas të kërkojnë alternativa të reja për të joshur turistë gjatë viteve të fundit, po një zhvillim shumë të madh turizmi detar i cili përqendrohet në përgjithësi në Rivierën Jugore drejt plazheve më të virgjëra për të çuar turistët atje dhe për të parë se çfarë ka ende të popularizuar në bregdetin jugor, ndërsa kanali i Vivarit në Butrinë nuk ka ngelur pas. Janë me qindra turistë të cilët drejtohen Butrinit për të vizituar historinë atje çdo ditë, ndërsa në përgjithësi janë peshkatarët vendas ata të cilët kanë nisur këtë lloj turizmi atje, peshkatarët e fshatrave përreth të Konispolit të cilët kanë afër Butrintin, pan që turistët kishin interes ndaj kanalit Vivarit dhe ata nxituan për ta kthyer këtë shpejt në një formë biznesi, por edhe në një atraksion turistik. Pse jo, për gjatë kanalit Vivarit, pushuesit kanë mundësinë shohin florën e faunën e shumë që ndodhet aty, pjesë murale nga ajo çfarë ka mbetur nga rrethimi i Butrintit, ndërsa për qatë tyre është të ashtu kalaja e Lipashës e pak më tutje ndodhet edhe ishulli i paprekur i Tonkës. Gjatë kësaj gjatë kanalit, turistët kanë mundësi të shkojnë në këto vende, kanë mundësi të bëjnë plazh në vende të paprekura, deri sa të shkojnë edhe 50 meter larg aty ku ndahet edhe territori me Korfuzin. Gjithashtu, liçeni i Butrintit është i njohur për midhjet, kështu që vendas... Apo, pa tjetër, është dhe sezoni midhjeve, tashmë ka nisur sezoni midhjeve, kështu që pa dyshim, është një arsye më shumë se të shkuar në atë liçen. Përmes varkave të huaj të shkojnë aty ku janë të vendosura midhjet, i marrin vetë midhjet, i pastrojnë, i gatuajnë, pra bëjnë praktikisht një ditë njësoj si vendasit për të marrë midhjen nga aty ku prodhohet e më pas ta konsumojnë atë. Praktikisht për gjithë orëve të ditës në verë, tani më ka filluar pak nga pak të zhvillohet, për gjatë verës do të ketë edhe më shumë turistë të cilët e preferojnë këtë. Nuk ka ndasi nga moshat që nga më të rinj deri tek moshat në 70 vjeç e preferojnë si lloj turizmi, por gjithashtu edhe nga gjitha vendet e Evropës, janë kryesisht italianët, spanjollët e polakët të cilët preferojnë kanalin e Vivarit, por sipas vendas vetje, ka edhe nga India e largë, cilët janë bërë pjesë e këtij lloj turizmi që mund themi u zbulua apo u krijua nga peshkatarët vendas. Anela, shumë faleminderit për këtë raportim. Të urojë ti një fundjavë sa më të bukur me plot diell aty në Sarandë. Faleminderit shumë.